So, ke qenë e përfshirë ndoshta në krejt procesin e filmit, derisove që ka përfunduar? Ndoshta çdo gru me pa filmin, ndoshta një pjesë të vetës tjetës vetë shenë atë film. Ndiku 80% është filmi i bazum në farije, në karakterin e farijës, në dhimbjen, në forcën, në paragjykimet dhe në gjitha ato që kanë kaluar. Po ka edhe pjesë tjera që ndoshta unë nuk e kam përjetuar, po i ka përjetuar dikush tjetër. Ndonjë grua tjetër pa diskutim. Po, ka përjetuar dhe nuk kam ujt asnjëherë me shpalos, kështu që unë e mbozëri gjitha grave të veja. Mas luftës me këtë film me kuptu njerës realitetin. Në fakt, si që thate dhe ju, ju e keni i tregu historinë tuaj shumë herë, me qëllimin e vetëm, për me qenë forcë për shumë gra tjera. Por kur kthehet në një dokumentar, në një film të tillë, sikur e përjeton edhe një herë se cilin element dhe se cilin ndjesi që e ke pas, sidomos pas vdekjes së burrit? Po, e këm pa filmin, dhe ka qenë çdo moment që e këmë përsjell, ka qenë faria. Edhe ka qenë shumë e dhimshme, që jam person që shumë pak kaj, po më të vërtet, pi fillimi deri në marim të filmit, krejt kohën këmë qajt, që edhe një herë më kënë rikëthy vujtjet e jetës që i këmë përjetu gjatë 23 vite. Ka që to shpra kanë qenë para gjykimet? Neve nuk ndukë qasi, ndoshta për njerës tash mundën me thonë që jo nuk ka ndodhë kjo, po ka ndodhë. Oshte vërtet që ka ndodhë që na sa herë kemi dalë dhe ndoshta edhe në për protesta, ndoshta dhe për aktivitetet ndryshme të punës, i kemi pa njerës që nuk na kanë ndëru për shembol, me thonë që mirini të bove zhvashdani, po na kanë këqyë me ignorancë dhe me paragjykime, ka qenë shumë e zërshme, gruja vetë plasohet në treg të punës, gruja vetë del të merë një vendim dhe të udhëhesh një biznes, pa mbarësisht me shka, ka qenë shumë e zërshme. Në rastet të tila, sikur harrohet dhimbja për një njeri shumë doshur që e ke humbë,